Përshëndetemi mëngjes së gjithë teleshikuesve nga unë Handicap Gjiu, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini dhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe Ju. Do të njohë së pari me titull ryesor të gazetave, sot jemi ditë mërkurë dhe shënon 8 janar të vitit 2020, në pas do të kemë mundësi që të komunikojmë së bashku në lidhje me temën apo çështjen e ditës. Kemë mundësi tani si me gazetën Panorama dhe në pas edhe me të përditshmet e tjera që kanë mbritur në redaksi. Do të shohim së pari kryeartikullin të cilin e kemi edhe në ekran. Emrat nga ATP, kompensimi 1 miliard dollar për 21.000 pronar. Zbardhet raporti fundit e agjensisë së pronave, fatura për kompensimin arrin në 1 miliard dollar. Emrat e përfituesve që nga viti 1996 dhe pse ka pak aplikime. Detajet i gjeni në faqet 16 deri në faqen 19 këtë zhvillim se përket çështjes së pronave. Horror në Malakastër, nipi 16 vjeçar dhe dy shok mbysin në nusën e xhaxhait për parat. Kunata e viktimës tregon për debatet i priti me kafe. Në foto është banesa e viktimës, ngjarje rënd që është regjistruar gjatë pasdites apo mbrëmjes së djeshme. Detajet i realizojnë në faqet 8 dhe 9. Kalojmë po ashtu një tjetër zhvillim nga kronika. Biznesmeni ekzekutohet me snajper nga 150 metra. Si nisi përplasja mes dy fiseve që solli 5 viktima. Kush është Kastriot Reçi, i vrarë dje me snajper, konflikti mes fiseve dhe 4 ekzekutimet nga Italia e Belgjika, te drejtori në Rëshen. E lezoni çfarë ka ndodhur dje në faqet 6 dhe 7, në foto janë vëllezrit Kastriot Reçi Djatha, si vrarë dje në Rëshen dhe Gaspar Reçi, i vrarë para 2 vitesh në Romë. Fletë presidenti nga Venecia të votet për shkarkimin Meta, ka një plan për shpopullimin e Shqipëris, e lezonim në faqen 5. Sistemi rizë zgjedhjet opozita në kuvend kërkon proporcional, mund lezonit të plot në faqen 4, se përket edhe çështjes së sistemit zgjedhor. Raporti analizat pastërmetit, godinat në Durrës u shembën nga betoni dobët në faqet 2 dhe 3. Në Tiran, taksa e re për shtëpit, çmimet dhe si mund të ulet pagesa mujore të plotër e zonin në faqen 13. Në faqet 20-21 do të marim pak opinione dhe komendet e dirë sot me në brëndësi të gazetës Panorama. Janë tre opinione që të paktën janë të pasqyruar edhe në faqen e parë. Kemi së pari ose çfarë shkruan akademiku Artan Fuga. Tërmetet, jo vepër e Zotit, as e natyrës, por e njeriu të korruptuar. Një sprov epistemologjie në shërbim të studentëve të gazetarisë dhe për gazetarët e rinj dhe për çdo tjetër të interesuar, shkruan profesor Fuga të plotë lezonin në faqen 21. Nga Pëllumb Nako, ish drejtues policie, po në faqen 21 mund të lexojmë. Por organet e sigurisë kombëtare janë të rrezikuara nga korrupsioni? Në bisedat që bëjnë me avokatët, këta të huaj pretendojnë se prapakti vendimi ndodhen ortakët e tyre, të cilët pasi janë forcuar financiarisht nga aktiviteti përbashkët, gjejnë mënyra për t'i larguar nga vendi e të vazhdojnë të vetëm biznesin. Pasi janë dëbuar dhe kanë vështirësitë mëdha që problemet e biznesit të tyre t'i ndjekin rrugë ligjore, pasi tashmë do t'jen largë në vendin e tyre, është e dobishme që rastet të tila të pretenduar nga të huajt t'i nënshtrojnë një analizë për të parandaluar fenomene negative që nuk kanë të bëjnë me sigurinë tonë kombëtare, shkruan ndër tjera Pëllumb Nako. Kalojmë në faqen 20, kemi dy opinione tjera edhe në faqen 20. Së pari nga Irena Islami, keni mundësi të lexoni. Irena Islami është drejtoria e komunikimit në KLSH. Auditimet e KLSH-s përmes komunikimit efektiv. Të gjitha iniciativat dhe veprimet e ndërmarra nga kontrolli i lartë i shtetit për rritjen e transparencës dhe informimin e publikut
kanë për qëllim ndërgjegjësimin e palëve të interesit mbi rolin e kontrollit të lartë të shtetit për krijimin dhe zhvillimin e marrëdhënieve efektive me kuvendin, shoqërinë civile dhe grupet e interesit me qëllim rritjen e impaktit të punës audituese dhe mbështetjen e misionit të KLSH-s si një institucion watchdog, pra institucion vëzhgimi në shërbim të qytetarit shqiptar dhe kuvendit për të përmbushur në vijimsi rolin e vet kushtetues dhe për të garantuar transparencë dhe llogaridhënie në përdorimin e fondeve publike. Të plotë lexoni në faqen 20 dhe së fundmi nga Barbara Vesel e Deutsche Welle lexoni Europianët në Grackën e Trumpit. Përfunduam gazetën Panorama, ishte gazetë parë që pam për ditën e sotme ashtu si çdo ditë edhe me detaje opinionet në brendësi vendosim më njëherë te gazeta Mapo. E kemi kryetitullin e gazetës Mapo në ekran, shohim zhvillimin më të rëndësishëm, pas siguri 2020, vritet me snajper 27 vjeçari, drog e hakmarje. Ekzekutohet me një plumë në zemër me pushk snajper Kastriot Reçi në Rëshen. Autori qëlloj nga Taraca një palati, vrasja e 5 në 3 vite në Rëshen, dyshimet se pas krimeve, fshihet trafiku i narkotikve dhe hakmarja. Nga magazinë e drogës e zbuluar në vitin 2016 në vrasjet në Itali dhe Belgjik, ministri Lesha ju dhëton drejt mirë ditës, por autorin nuk kapet. Detajt e lezoni në faqen 3, pra çfarë ka ndodhur gjatë ditës djeshme në lidhje me këtë ngjarje të regjistruar në Rëshen. Krimet e komunizmit, mars 1948, beteja e Fran Mirit me dy batalionet sigurimit në lezonit plot në faqen 2. Mjedisi, plastika, një problemi për bashkët, një auditimi për bashkët nga Kejda Muqa, e lezoni në faqen 14. Krimi, horror në Malakastër, nipi i burit masakron 50 vjeçaren, viktima Drita Salia i është dhunuar, lidhur dhe më pas mbytur në një rezervuar nga nipi bashkëshorti i saj, 16 vjeçari me inicialet LS dhe dy shokët e tij. Faqen 3 mund të lexoni çfarë ka ndodhur për në këtë ngjarje të rëndë të regjistruar në Malakastër. Oligarkët, pse partia demokratike nuk denoncon konçensionin e hemodializës dhe të laboratorëve? Paraja publike përfundon si konçension në duart e spitaleve private, ku veçohet shërbimi i hemodializës dhe i laboratorëve të analizave. PD denoncon check-up dhe sterilizimin, por stepet për hemodializën. Në faqen 5 mund të lexoni këtë zhvillim. Kemi suplementin, sot është suplementi Mapo ID, për ballimi pas sigurive. Qytetërimet tradicionale jetonin në sigurinë e kohës ciklike, funksionimi i mirë së cilës kërkonte shpesh sakrifica njerëzore. Qytetërimi modern jetoi në sigurinë e progresit historik. Nga Laura Tyson, Leni Mendoka, një kapitalizëm në interes të gjitha palëve. Këto suplemente gjeni në faqet 9 deri në faqen 11. Investigimi Betoni Dobët dyshohet si shkak për disa nga viktimat e tërmetit. Prokuroria Durrësit po shqyrton të dhënat laboratorike të materialeve të ndërtimit nga 7 ndërtesat e shkatruara nga tërmeti 26 nëntorit për të zbuluar përgjegjësit e vdekjeve tragjike. Koment nga Peter Singer, a ishte e justifikuar vrasje Sulejmanit. Një tjetër opinion, paradoksit e një sage pa fund të lexoni në faqen 7. Nga Ilir Nikola mund të lexoni, pas armpushimit të tërmetit vjen fronti, jo konspiracioni. Në ligjërimin politik të fillimit të 2020-s, po hyn me shpejtësi shprehja fundi armpushimit, duke ju referuar detantës politike pas tërmetit e 26 nëntorit, që të gjithë vëzhguesit lavdëruan sjelljen e opozitës pas atij tërmeti, e cila u bë një mbështetje fort për çfarëdo strukture a organizate që kishte në dorë të bënte diçka për kapërcimin e emergjencës humanitare. Ajo u bë zëri i nevojtarëve që shihnin dorën e shtetit, u bë zëri atyre që s'kishin kohë të prisnin ndihmën e avasht që pritej të vinte prej shtetit, dhe u bë së pari monitoruese kryesore për menaxhimin e fondeve që mund të bëhen rrushe kumbulla prej pushtetit. Kaq e thjesht ishte sjellja e opozitës në Shqipëri nga 26 nëntori e deri në fund të vitit 2019, pra për pak më shumë se një muaj. Gjithsesi, të plotë lexoni në faqen 7 opinionin nga Ilir Nikola. Lëm pas edhe gazetën Mapo, përfunduam edhe me këtë të përditshme, pam çdo detaj të mundshëm, zhvendosemi në gazetën Temat, shohim numrin e ditës së mërkurë, në foton kryesore është Lulzim Basha, Monika Kryemadhi,
Petrit Vasili dhe alat të tjerë të Partisë Demokratike. Listat e mbyllura gënjeshtra flagrante e Monika Kryemadhit në mbrojtje të Bashës e lexoni në faqen 3. Kronologjia e skenarit nga pazaret te porositë dhe inskenimi zbardhen në bisedat telefonike me Zbabales dhe Saljanit që fundosën ish deputetin, detajet gjeni në faqet 4 dhe 5. U bë miliarder pa punuar një ditë motra e Rezart Taçit, ai punonte kamarier dhe flinte vetëm 3 orë në ditë në faqen 6. Historia e panjohur si u inskenua nga sigurimi komploti Çam dhe helmimi i general Hilmi Seiti, ndërsa pinte kafe, në faqet 10 dhe 11 është kjo rubrik dosier, pra rubrika histori që rikthen në vëmendje zhvillime të viteve më parë. Ana e erët e kaluar e dritan dajtit, përse emri i tij trembe dhe gratë që se kanë frikë në faqet 6 dhe 7. Rubrika e përditshme antena brenda familjes, këshilltari Henze i shpjegon jarit pse nuk duhet ndryshuar sistemi. Një ekstremist islamik, një komunist nga Tirana dhe drejtuesit ignorant të televizioneve lexoni në faqen 7. Në faqet 8 dhe 9, do të marim pak edhe për ditën e sotme, opinionet që janë të pasqyruara në gazetën Tema. Gjejmë së pari atë se çfarë shkruan Kreshnik Spahiu, Shqipëri e vogël apo shqiptar të vegjël. Janë gati të largojnë Shqipërinë, Kosovën apo Iliridën të gjithën e migracion. Ata sa më shumë zgjaten në trup apo në pushtet, aq më të vegjël bëhen në shpirt dhe mendsi, shkruan ndër tjera Kreshnik Spahiut, plotë lexoni në faqen 9 e theksova. Nga Astrid Patozi mund lexoni, pse nuk duhet mërzitemi nga dalja në shesh e mbrojtësve të sistemit. Astrid Patozi ndër tjera shkruan, ndaj edhe sot nuk është ndonjë ditë e trishtueshme për ata që duan realisht ndryshimin, veç se ata duhet ta marrin sa më shpejt vendimin për t'u përkushtuar një betejë të gjatë dhe të vështirë. Kalojmë në faqen 8, kemi edhe dy opinione të tjera. Artura Jazi shkruan, e kemi edhe në ekran, drafti PD-s si arsye për vazhdimin e bojkotit. Riktimi në propozime dhe drafte, thjesht po kërkon të tërheqë vëmendjen nga dimrja e qartë që po afrohet për ish opozitën më destruktive që ka patur ndonjëherë ky vend, shkruan ndër tjera Artur Ajazi. Dhe nga Mirobaze, përse të gjithë ju dorëzuan sistemit? Mirobaze ndër të tjera shkruan, nga e djatha, ka disa politikanë të mbjetuar si Shehi, Duka, Mediu, Dule apo Ndoka që po ashtu kanë shfrytzuar shanset e sistemit për koalicion. Të tjerët janë të emëruar nga sistemi përfshi dhe Lulzim Bashën. Është një analizë se e përket edhe reformës zgjedhore dhe diskutimit për ndryshuar apo jo sistemin zgjedhor. Me këto opinione e lëm pas edhe gazetën Tema, do të kemi mundësi që të vijojmë pasi në shtypit për ditën e sotme pas gazetës Tema me gazetën Dita. Kryeartikulli është një material ekskluziv në Xhmije Hoxha, e kemi në këto momente edhe në ekran. Ekskluzive pra në Xhmije Hoxha mes Enverit dhe Ramizit. Çfarë ndodhi pas vetvrasjes së Mehmet Shehut dhe si u përzgjodh Ramiz Alien kryet shtetit? Pse Enveri i tha në Xhmijes? I shkreti Ramiz, xhbarre madhe i Rambi Kuriz. Një bisedë e panjohur e Enverit me mjekun Pol Miljez, dhe reagimi ti për Ramizin, amanetet e Enverit për Ramizin, Adil Çarçani dhe Hekurani Sajn, e lezonin faqet 2 dhe 3 të plot për kryartikullin në gazetën Dita. Vdekja prokurorit misteri tumor apo e helmuan 8 vjet pas vdekjes Xhevat Hanës në faqen 12. Në brëndësi mund lezonin nga Alfred Papuqiu, enigma të arit shqiptar të ksenofon në Krisafit, nga Rben Duka, nga biseda e Çelo Picarit me Sultanin, faqet 6 dhe 16. Aplikimi njoftimi Ministrisë Arsimit, Sporteve dhe Rinis, ndryshon udhëzimi kushtet për njohjen e diplomave të fituara jashtë vendit, detajet faqen 14 për ata që janë të interesuar. Kalojmë në pjesën e sipërme në këto momente. A do të shkojë Kosova drejt zgjedhjeve të reja nga Bedri Islami, për ato që po ndodh në Kosovë? A do të ketë një qeverisje vetvendosje LDK? Pse Mustafa është një pragmatist që do t'ja vështirësoj jetën Kurtit, e djeshmja dhe e sotmja e Hashim Thaçit dhe Albin Kurtit? Detajet i gjeni në faqen 4 për atë çfarë ndodh në Republikën e Kosovës me formimin e koalicionit qeverisës.
Rëshen ekzekutohet me snajper biznesmeni pronar televizioni. Lista, shkollat që do të rindërtohen pas tërmetit e 26 nëntorit në faqen 13, mund të gjeni edhe këtë zhvillim. Ne lëm pas edhe gazetën Dita. Duke mundësi që të zhvendosemi te koha jon. Shohim numrin e kësaj të mërkurë të datës 8 janar edhe në gazetën Koha jon. 2020 nis me vrasje mafioze dhe grabitje. Shqipëria ka afër Sicilin dhe ka marrë për saj pjesën më të keqe, mafjen. Kjo mbetet e rrezikshme për qytetarët. Ndaj duhet që policia e shtetit të jetë e pamëshirshme ndaj krimit, sidomos kundër mafjes, por mafja në Shqipëri ka lidhje edhe me politikën dhe duhet të hetoj spaku, sepse jemi kthyer në një shtet ku trafiku i heroinës përplas grupet e mëdha kriminale me lidhje shtetërore. Në faqen 3 mund të lexoni për zhvillimin kryesor. Presidenti Meta, rilindja vendase dhe rilindësit ndërkombëtar kanë në plan të zhbëjnë Shqipërinë. Intervista Edi Paloka ia dy arsyet pse PD-ja bëri armpushim me Ramën. Avokati e popullit Rinda Ballanca, presidenti ka të drejtë dvorani shkeli ligjin. Prokurori antimafias italiane Nicola Gratteri, mafia shqiptare po kap nivele të larta, korrupsioni nuk lejon kryerjen e hetimeve të forta. Shfaqja komedia e jashtëzakonshme Boeing Boeing të art turbina, detajet i lexoni në faqen 13 çfarë ditësh edhe në çfarë ore. Ministri Augerta Manastiliu shërbim 24 orë për urgjencat pediatrike, 11.000 të prekur nga gripi. Analiza nga Andi Bushati, pa prerë lidhjet e Ramës me krimi dhe oligarkët nuk rëzohet. Opinioni vjen nga Tritan Shehu, e ardhme Europiane Balkanit për një morë dhe roli shtetet bashkurat Amerikës të plotë rezonë në faqen 10, qëfar shkruan për Tritan Shehu, ish deputeti Partisë Demokratike. Në lëm pas edhe gazetën Koha Jon, do të kemë mundësi që të fokusohemi tek Telegraf në këto momente. E vjojmë pasyrën shtypjet për ditën e sot me gazetën në Telegraf. Skandali 23 milion euro me uniformat e policisë. Kompania që kap nga përgjimet e Ministrisë së Brendshme për tenderet e ushqimeve në Burgje, pas vuajtjes dënimit, merë si peshqesh tenderi 23 milion euro për uniformat e policisë. E rilindja në 6 vjet ka rëgjuar 7 milion euro, vetëm në 2019 janë tenderuar 23 milion euro, ku një uniform policie kushton 3.000 euro, arsa do të kishin zili edhe kompanit e modës në Milano, Berlin, Londra apo edhe Paris. Në faqen 4 e rezonia dhe këtë zhvillim kryesor të gazetës Telegraf. Rudina Hajdari, mbi 50.000 firma, mbi 50.000 qytetarë firmosin për ndryshimin e sistemit aktual zgjedhor që ka monopolizuar pushtetin. Avokati e popullit Ballanca pa dia për kë e dën dhe pse ky organ nuk mund të marrë kompetencat e kushtetueses. Ja pse presidenti ka të drejtë lezonin faqen 2 qëndrimin e avokatës së popullit Erinda Ballanca. Krye prokurori antimafias italiane, mafia shqiptare kontrollon trafikun e drogës dhe qarkullon sasi të mëdha kokaine dhe heroine. Kalojmë në rubrikën politika e ditës, zhvillimet kryesore sipërmjet politikës. Presidenti Meta, shpopullimi, zgjedhjet, kriza qeverisëse, lobingjet dhe tentativat për rëmbimin e kushtetueses. Spartak Ngjela, vesh brekushe për të afektuar Erdoganin, i Vikaso, ndryshimet në ligjin zgjedhor që kërkon opozita. PPP-ja laboratorëve arrin 170 miliard lek. KLSH, pra kontrolli i lartë i shtetit, zbulon minirat me ar brenda kontratave koncesionare të shëndetësisë, edhe pse kompanitë sterilizimit dhe laboratorëve janë shpallur fituese me shifra maramëndëse. Zëvendës kryeministri Braçe firmos të tjera shtesa për oligarkët që kapin vlerën e 40 miliard lekëve, ja edhe raporti plot në faqet 8 dhe 9 e zonit të plot. Sociale janë ndryshimet në ligjin për fondet e pensioneve vullnetare, varfëria pensionet burimit të ardhurave për shqiptarët. Reportazh në pritje të një ditë pune të ushtari i panjohur. Dosier Sulo Lloj, ish komandanti rrëfens se si shpëtoi Tirana nga tërmeti i plasjes së municioneve, inspektimi nga Mehmet Shehu, bllokimi Petri Dumës dhe kuadro xhenire ndër vite. Kalojmë në tjera zhvillime, pjesën fundore të gazetës Telegraf.
Anila Kalleshi, ata ku kardiak, lidhja me konsumin e ujit dhe 6 këshillat që ju shpëtojnë nga infarkti, ushqyre shëndetshme, sasia dhe gjenet, në faqet 16-17. Kemi rubrikën Mozaik dhe Aktualitet, gazetarja nga Kosova, kryeministri Rama u fut në lojën e Vučić. Hyshmet Zane, qeverisja që u nis Sirilindje, u kthye në narkoshtet. AMF, pra autoriteti i mbikëqyrjes financiare, analizon shoqëritë e sigurimit dhe broker në tregun e titujve. Qarku i Korçës pa shëndetësi, pa mjek, pa energji dhe pa ujë. Kalendari 8 janari, telegrami i Vatrës dhe përgjigje e Zogut. Mursi Dalipi, flamurtari me nam në Europë të lanë jetim dhe të zotë. Në faqet 19-22. Evdal Nuri shkruan në opinionin me titull Ankthet e vitit që lan pas. Nga Ramazan Çeka mundezoni, Shkodra shtron sofrën bujare në faqen 13. Përfunduam me gazetën Telegraf, kemi mundësi që të zhvendosemi në gazetën Sot, që është gazeta para fundit e mpas në Panorama Sport. Por shohim së pari gazetën Sot, se përket numrit të ditës së mërkurë dhe të datës 8 janar. Meta merr rolin e prokurorit, presion KD-s, pra presion Këshillit të Emrimve në Drejtësi, për të dorëzuar materialet audio të mbledhjeve, Dvorani bllokon zgjidhjen e dokumenteve, zbardhen edhe përplasjet. Mund të lexoni në faqet 2 dhe 4. Komisioni i Venecias pranon kërkesën e kuvendit për ngërçin kushtetuese. Meta kërcënon Dvoranin me të tjera video dhe tregon çfarë do të ndodhë nëse e shkarkojnë ambasadorët që mbështesin kreun e KD-s, i cilëson të korruptuar. Biroja e hetimit zbardhë rrugët, ja si do të shkohet e hetimi pushtetarëve të korruptuar nga përgjimet dhe infiltrimet tek asistenca e Shtetë Bashkuar të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Ja pasqyrimi që i bëri Beogradi vdekjes së Mehmet Shehut, aludime për përplasje me armë me Enver Hoxhën, BRSS ktheu sërish syt nga Tirana në vitin 1983. Rritja e tensioneve SBA Iran, antiterori shqiptar në këmbë, vijnë në monitorim iranianët dhe shtohen kontaktet me vendet partnere. Komente dhe analizat e ditës nga Bernard Zota i mund të lexoni, rreth vlerësimit të figurave lokale dhe kombëtare, Besi Bekteshi shkruan fakti i suksesit të tinzarve që mbahen për të menshur. Nga Alfons Gabili, objektivi i 8 i zhvillimit të qëndrueshëm për vitin 2030. Kemi edhe disa zhvillime të tjera në gazetën Sot. Aleatët e Luzimbashës bëjnë prapa ktheu, të rriqen nga kushti për ndryshimin e sistemit, dalin kundër LSI-s për rikthimin në parlament. PD-PS në unison për reformën zgjedhore, demokratët kërkojnë që ndryshimi i sistemit kalojnë në plan të dytë, fokus kryesor teknologjia. Petro Koçi, Ilir Meta, ushtari i fundit i Berishës për të dobësuar drejtësinë, afrimi Spakut i ka alarmuar të gjithë, Basha bën mirë të distancohet. Sinjale pozitive për hapje negociatash në muajin maj, Macron kërkon unitet në samitin e Zagrebit, Kroacia thirrje për avancim me reformat. Dhe së fundi një zhvillim nga kultura se përket gazetës Sot, drama Epsh dhe Lakmi, trenet në skenën e teatrit Skampa në Elbasan, e lexoni në faqen 18. Ishte gjithçka edhe për gazetën Sot, nuri kësaj të mërkurë, kalojmë së fundi siç e theksova tek Panorama Sport. Marrim së fundi edhe zhvillimet sportive të ditës nëpërmjet Panorama Sport. Halili, presim një mbrojtës, ja e vërteta me Seferin Tirana. Kreu i klubit replikon me ish presidentin për Borgjin për mbahu e zgjidh ligji. Skuadra kompletuar do bëjmë vetëm një goditje të rëndësishme në faqet 4 dhe 5 e lexoni reagimin e presidentit të Tiranës. Kërçiku ikën natën nga Ballshi dhe vishet i kuq Partizanit i ofrojnë edhe Valeri Bozhinovin e lexoni në faqet 2 dhe 3. Presidenti Bylisit Kaplanaj i pabes u lërgua si hajdut. Korçaret Skënderbeu bën dy goditje, vinë Imami Ersidi Be, në lezoni në faqen 7, zhvillimet nga Mercato tek ekipi i Skënderbeut. Operacioni fshesa, flamurtari zbulohet se kush do të largohet. Mercato, Vllaznia pret një bulgar, Teuta e sfidon për Real Dofilin. Rëfehet Grezda, pse u ktheva në Kroaci?
mes fushori ku që ziflet pas firmës me ose jekun, peng titulli me Rangersi në Skoci, e lezoni në faqen 7. Trajneri Borgji Ahmata i hedhë në gjysh luftëtarin, e lezoni në faqen 5. Kalojmë shkurimisht edhe tek zhvillimet nga sporti evropian. Inter, gol me 111 km/h, mbreti Lukaku kalon edhe Vierin në faqet 14-15 janë zhvillimet nga ekipi i Interit. Bashkëshortja Helena Seger, anë e fshehte Ibrahimovic. Juventusi përbindëshi CR7, pra përbindëshi Ronaldo tripleta në 10 turne të ndryshëm. Spanjë i doli videoja e seksit Sadiku Ebare pa trajner. Kupa e Ligës, Manchester City asfalton United dhe prek finalen e lezonin faqet 18-19. Ishte gjithçka në Panorama Sport, kjo ishte gjithë pasqyra shtypjet për ditën e sotme. Jemi në studio, nisim komunikimin së bashku, vjojmë emisionin shtypi ditës dhe ju, pasi njohëm me titullet e sotme gazetave për sot, gjithat përditshmet që kanë mbritur në redaksi, ashtu edhe si çdo ditë. Flasim pak për ngjarjet e rënda të regjistruara gjatë ditës së fundit, konkretisht ju pyesim edhe për dy vrasje të bujshme, që le të themi mund të kenë një histori pas në Rrëshen edhe në Tropoj. A besoni se do zbardhen për vrasjet e bushme të fillim vitit, çfarë po ndodh dhe a kemi le të themi një pasiguri në vend që në ditët e para të këtij viti, edhe cili është komenti juaj për këtë ngjarje? Marrim telefonatën e parë në studio, por njëkohësisht komentoni në Facebook edhe votoni në sondazhin që kemi në ekran. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se vjen, uroj ditën e mbar. Më thuaj cili është opinioni juaj? Shumë ngjarje. Shumtuar ka ndodhur këtë vit, me thënë drejt. Mboni përshtypi ajo ngjarje në që kishim bratë edhe... Po, ajo, edhe ishte një ngjarje me të vërtet shumë horror, po... Da pres nuk, si më thatë, është një ju vetë që e ka bërë edhe nuk e di, ata njerës, po Allah, pëse se hapin, pëse se nuk e bëjnë diqin e përshkatimit, edhe. Me vdekje, edhe. Mhm. Nuk e panor Europa, po që më duhet Europa më mërbur? Këtu edhe një gjarë tjetër që ndonë në Berat, tre vetë rafin i djallë, 30 vjeqë, e të qënë për spitali, më e në Tiranë, se ishe rëndë fare. Edhe këta pëstaj në kishin tje për Burgu. Pëstaj në zirë bëhet akmarja. Po të vritës dhe prej, normal që të vritës dhe, të ndjerë është i në Burgu. Po normal e për që të bojnë haka i tjetëri. Edhe mu me në bërë, me më rrat një jeshtë në të ikishtë rrathet e, Allah, unë të marrë haka, Allah, në e pa për jashtë, se nuk e le. Shteti këtu do të vjetë dorë, Allah. Zëtri. Po vjetë njëzit, o përda. Jo, po këto, do me thënë, të kuptoj shumë drejt, po ajo Mala Kastrës, le temi, paga shumë më zbulua, nipi, burit, edhe ishte me të vërtetet mërshme që mund të komentojmë. Por këto vrasjet e tjera të bujshme, pra ajo rrëshqeni dje e Tropojës, pra nuk e dishte i afërm i fisit Hakla, i personi që ekzekutua, apo edhe ngjarja e Lushnjës, shiko, apo edhe ngjarja e Lushnjës me kryebashkiakun, nuk janë zbardhur ende, ai shoferi që hodhet granatën në zyrë nuk është kapur ende, në shfar me ndonë? Po, ku të kapët e, po ka lidhe me shtetë i më nëgur, a kupton që këtu ka lidhe me shtetë, këtu janë bë harët, janë një Jo një për shtetë, Allah. Këtu, i një randi të bëhet djetarë, Allah. Êshtë thënë e, është thënë Kur'an. I një randi të bëhet djetarë. Edhe ka arë kohë që sot, i një randi të përkomandoj. Gjithë botën. Edhe këshu që, ore, do të vejtë një që me vdekë, mama. Vejtë aty, futën litarë, aty nuk bëhë më tjetëri. Se shtjetë frikë, Allah. Përse ishte budolajnë me roqa. Që i varë të rëpë në mes pasarit. Po kështu e do këtë popullë më burë. Pra nuk e besim se këto vrasjet bushme do zbardhen. Që po flasë shu, po kështu e këtar lojt njarjes, që po vritë njerëzit këtë bikat, po vritë njerëzit për qështë e dy njaje, jo për pasuri, jo për shu, se të morë është ati gjohë me vrasjet e gjithë tu dhe i lepë, edhe kështu që, për e ti thrasin me njësë më burë. Shko ju në tjetë I le fmi djetim, edhe shko djel nëse pas njëse djel në Burgu. Po jamër Burgu, nuk ka këtu, nuk ka dhe në kumenet ma.
Këtu kam edhe një thirrje. Ky popull të ngrehet pa parti, pa asnjë lloj gjoje, të dalin gjithë në shesh, të kërkojnë drejtat tona, të kërkojnë polici të fortë, valla. Kaq kisha, faleminderit, fal për zërin që ngrehet, ha, Të më thua. falenderoj, për telefonatën, jo, i mirë pritur, është mendimi juaj, me drejtë nështë edhe mund të jesh irrituar, sepse ngjarje të rënda janë këto që kanë ndodhur gjatë këtyre ditëve të para të këtij viti. Mirë mëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Përshëndetje. Të lutem ulni pak zërin e televizorit edhe afro pak në telefon ose ngri pak zërin tënd edhe të dëgjoj shumë mirë. Po. Po ulni pak zërin e televizorit, ë? Po. Përshëndetje. Të përshëndes, edhe unë, më thuaj të dëgjoj, cili është opinioni juaj? Opinioni jam është, me të thonë, vërtetën një ngjarje shumë e rëndë. Që ka ndodhur tash 2-3 ditë. Mos të ta pas në 10 vesh e bëjnë i gjivë ato. Mu që me vëra djali, me në ne vetë e thomë ne, në shkoda është një gjithë, një shka shumë e rënë. Shumë të për e rënë, edhe ma të për bide si që ka mora dhe shumë të e vetë. Shumë e rënë. Edhe ajo e bërë mësurët, si i thonë e fjallë, atin një vërasje, në ata haklajt një gjare e rënë. Kjo e rëshenit, unë me të thonë vërtetën, po? Unë e kam pasë në zënë, sa të kasë të reqin. E ke pasur në zënës? Po, pa, mirë po, me të thonë vërtetën, nuk ishtë ajë kasë të reqin. Së nga më detyru me shkua, të kuptonë se kam pasë njërë familjare. Me gjitha ta është edhe gabimi medje si nuk i qëtë edhe emin e tjatit. Sa e ka kasë të në reqin. Pa një dhe shumë njëra, ke parasysh. Jo, ne, shiko, po, kur, ka... zotri, këtë drejtë, se shiko, ne bëjmë një punë shumë të madhe, le themi, në prapa skenë, për deri sa të nxjerrim atë. Dilnin, edhe në sistemin që kemi ne në gjendje civile, dilnin 2 apo 3 kastriot reçi, në fakt. Ishin, janë 2 kastriot reçi. E, janë 2, edhe në atë zonë, edhe paka shumë me moshën, por që... Po, jo, në gjatë, ne ju detyrove se në gjatë edhe me moshën, se 47 vjeqë është dhaj. Po, pra, e pra, ne po themi që ishin... Kështu që... A, edhe nuk ishte... Jo, ne bën verifikimin e durë, për para se të... Absolutisht. Me gjithë se mu me edhe kështë edhe për atë, e se edhe atë e kam njohë, pak a shumë atë në kështë... Por ju keni pasur në zënës atë kastriot reqin tjetër, që... Pa, të na fali shpo e për mundi memrin edhe në njarje tilt, na fali nësë... Kastriot në reqin. Po, dakor, dakor. Me gjithë atë mu nuk më shkoj, dam se shkoj, pia i kafe, si thoni djale, aja punu, kheo, diçka shumë të rona. Po shiko, ke besim se do të zbardhen këto vrasje të bujshme, këto ngjarje të bujshme, apo se do të kapen edhe autor të ngjarjeve, ai shoferi i lushnjës që hodhi granat, ender se shkapur ai? Ashtu. Dëgjo, edhe në që, i herë më përpara garancije, mos më bëllë dhe primi të tila, kuptën? Normale, parandalimi, parandalimi, po. Se ku shkojnë atë gazë, si thonë e fjarë, shkojnë jeni, po më shkojnë një dytja, ke prasysh? Dyta, edhe përsaj për këtë drejtsis, nuk është drejtsin që është në vitë drejtë, si thonë e fjallë, adin në vitë drejtë. Po, po. Mje po, kam një gjuë me të thonë vërtetër, kam një gjuë edhe djemë tri të thonë, adin, e, mëse banë këse për shkonë burkë, ma mirë atje se këtu jashtë, a ke prasur se ka të në kushtët, nuk janë burqët e ma përpashme, kështu që edhe drejtsia ka ligjet e pak zbutu në shumë, me gjithë se janë fajtorë, si thoni kjallë gjëkatë se përkërorë që shtohët, por me tonë vërtetën është një diqka te për e nënë ajo që me zvrajt i të nusën e ashtë, nusën e ashtë me fjallë. E me shkua, e shartë, mirë. Me mytë, e me ba disa maskarave që këto nuk janë një gjuhë kur. E shartë, të kuptove, të falenderoj për telefonatën, marim tjetër opinion, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni? Mirë në përgjithësi mirë, jo si jeni? Mirë, si jeni. Më vjen mirë. Më thuaj të dëgjoj. Unë kam ja dy probleme dhe dua të lidhem me... Je në studio, drejt për drejt, këshu që vetëm fale dhe unë të dëgjoj me kënisi. Urdo? Je në studio drejt për drejt me gazetarin po flet, me atë që shikon në ekran, më thuaj të dëgjoj. Se të dëgjoj të lutem, po ullë zërin e televizorit. Po. Ullë zërin e televizorit, të dëgjoj. Përshëndetje. Jam Gjevaj Sirani nga Balqi, nga 7 qyqen. Po.
U kam marrë, ka vujtë për mbazë një dyjen para, por nuk ka zendot, mi kite u falendrë shumë kjo zura. Kam një dy problemet. Mësuaj, mësuaj. E para, jam bërë dy hera perim. Po, e bërë dy perim, mi po në 2016, dhe nuk kërkojta për të dalë kemë, se isha në gjendjet për të punë. Për të punuar sërish, aha? Po. Të guptoj, po? Në 2019, 18, në ndorë 2019, jam bërë prapë perim nga Mulqia. Ka vajtu tre doktora në Greqi, në Fier, në Ball, në Tiran, dhe si përfëndim, në Tiran jam bërë të sadoriumi, më ka marë një doktor, mi gjeta me shumë, dhe a i më ka marë për sipër. Po. Më shpëtoj nga jeta, jo se më shpëtoj nga sëmundja. Bera kërkes për da në kemp, basi i bera dhe gjitha kërkes ato kletat për në kemp, kam vajtë të doktoresha tek në Tiran, të spitali, gjash kaq. Po. Jam se shtrua ti, kam dhe një 10 dit, prapë në mars. Po. Nani, shiko, zëtri, të kuptoj, mua më vjen mirë që je shëndoshe mirë tani. Nani, më thua eksakt, nuk të nëziri në kemp, këto të thuash? Po, nuk më zhje kemp, edhe tre doktora që unë kurojnë për këten, më thonë, ka vajtë përsi, thonë, nuk e dim përse këta doktora i Fierit dhe doktori i Tiranës të kembje prorë, nuk të kanë dhenë, nuk të kanë zhjepa. Ndaj kërkoj një sëqarim nga ju, ju lutem shumë. Okej, po jo, sëqarimi nuk mund të aja punë, dhe njësë, unë nuk jam doktor të vizitore dhe të temë. Tani, e kuptonë, shiko, unë dua të pyesë diçka. Qëfar të kanë thënë doktorët, ata që ke bërë kërkesën për kemë, dhe qëfar të ka thënë eksakt? A i të ka thënë që ti mund të punosh edhe pas dy operacioneve, qëfar të ka thënë eksakt? Të tre doktora më dhejë që ti nuk do të zesh asë gjemë e dorë, sigur një fije bari nuk do të shkullish. Po, shumë dhe akord. Por, ke bërë kërkesën për kemë, te grupi kempit atje që të miratohet e kërkesë, pa tjetër që ka dhe një mjek, që a i të vizitone dhe a i, edhe shikon që i apo jo për punë. Këtë hape ke bërë? Këta nuk kam i zuvare, më ka pasi do të resha fjetë dhe a i doktor që vajtë të tiranë, e qëfar kanë thënë? Më ka dhe kështu, më ka pashu si kalep kështu, dhe i këtanë, edhe më ka arë përgjigja ta që i para një muaj, ki nuk takonë. Po të kam parë si kalëp, do më ndani ajo shë... A, si njëri shu edhe? A i tani një mjek që t'ka operuar e t'ka ndjekur, thot që nuk mund prekësh do të gjemë e dorë, a i mjeku që është në grupin e kempit, s'ka vizituar fare, do më në kjo është qudi. Shiko, shko edhe njëherë vjullmo... I dërgova prapë letrat... Po pra, po, shko edhe njëherë, dërgoj prapë... Dhe nuk ka dërgova përgjigja. Mirë, po do të ngulmosh pak tani, se në Shqipëri jemi nuk jemi që të bëjmë. Shko edhe njerë ngulmot të vizitojnë e të shojnë. Tregoj gjitha letrat që i operuar dhe që i ke kështu, se nuk ka mundësi do më thënë. Qo se të thonë që nuk jemi jaftë, por punat e repat jetë që të dalësh në kemë, pra do të marrësh një pension invaliditetej. Të falenderoj për telefonatën, kjo është një shqetësim me drejtë, le dhemi keni një shqetësim edhe personale. Rrëth parë, më vjen mirë që ke përbaluar dy operacionës, sepse nuk është e letë, por besoj se do e keshë pa mundur që të punosh, që edhe në kemë do të dalësh. Ngulmo edhe njerë, do më thënë, sepse ti do të shkosh ke grupi kempit, ke komisioni që e daji, që pa tjetër ka dhe një mjekë, edhe i duhet të vizitoj që të shojë egzersisht qëfar ke. Për shëndetje, mirë mëngjesi, marrim telefonatën e radhës, vjoni telefononi, frasim për ngjarje dhe rënda në fakt që ka ndodhur në ditët e para të këtij viti. A keni besim se do të zbardhen mbi gjitha këto vrasje të bujshme në Rrëshen dhe Tropoj? Urdhëroni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes, mirë se vjen. Ne kemi folur disa herë me të tjerat. Sot dëgjoj, po kënaqësi, më thuaj. Po ti jap një shembull në ajo rinia jonë. Po. Kemi pat një pedagog, një rikrit Kasneci. Dhe kur venim në klasë, disa tregojshin që suba, shkyni me shkjerën, derën, e me tjera, të thoshte, ore, mësoni more një randë, thoshte, se dera hapet me dorezë, dhe hape avash, avash, mose për plasë, dhe kështu mësoni, thuaj, të hishe, të dalësh, mos vrasë, shë hapë kokën, asë kamën, asë muri.
vritur një shqiptar. Mm-hmm. Po vritur një... Prodhoj cuba, prodhoj milioner, prodhoj ki sistem. Po pse e vret veten? Pse e vret tjetrin? Mm-hmm. Po kështu do ka dërnise tja e vrave. Po që fitove? Kjo është një sëmundje që ka hyrë tani se të rinjt nuk punojnë, mm-hmm. kinë hëshash, dhe pastaj mendojnë si të vend të vjedhin në tëre, kur i zbulojnë një vrasin, se hajdu ti të vret në Afrika më shumë se sa nga jo që do të vrasi. To, to. Po këta cubat janë bërë të porë që vranë dhe i vra këtë dhe tani vinë aty Zotrie. Dhe ligjet edhe shteti nuk bërë. Ishtë edhe kojën orojës, gjakmarja në tjerë, po bam plumin i kajtë e rezultat janë më. Mm-hmm. A ke besim se do të zbardhen? Do të patushme që të mos, vritë njërë se kështu duke vrarë, po shuenë, dhe gjënë në televizor, ditë për ditë, vrau e preu e bambe e bume. Zotri, a ke besim... Një vanë, kohës, vrau e pre. Zotri, më gjënë? Po. Ke besim se do të zbardhen këto njarjet bushme, këto vrasjet bushme, po jo? Ore, këto nuk zbardhen para rësia se nuk duan t'i zbardhin. Rëtë parë, se vetë popullit të rriqet. Të rriqet dhe nuk e jetë denoncimin për arsia se nesër a i polisi ose a i tjesi që ka të afrëm atje, mm-hmm. vjene i sot ati që fillaj denoncoj. Dhe të dhe në grinjet të vrasin. Mm-hmm. Okay. Dhe të shpëdoj vetë ata polisi janë të pleksure me të tërë që janë bërë. Vetë fakti që polisët e hequr në policia, hequr në policia ose vetu se dhejtë që shakti shuash, mm-hmm. dhe të ata i bëjnë të gjëra që kalojnë pastaj në ekstremitet populli. Okej. Okay. Mirë të falenderoj. Nuk është më ajo politika e rrugës, se të kush është i fortë, të kush është më të tjerët, janë politika e rrugës ato. Dhe politika e rrugës më shumë rrjedh nga ata që duan pushtet, që futen obur, ja bëjmë kështu kryeministë, ja bëjmë kështu Partisë Demokratike, ja bëjmë kështu Shaliberisht, ja bëjmë kështu. E qartë. Ka fajë dhe media. Se media tani sot për shembull që marr një temë shumë të dukshme, shumë të prëshme për ne shëqërinë, mm-hmm. për ne popullinë. Okay. Për arsye që të ngrihet opinioni, po jo mërë atje jo kodi zgjedhore më tjerë, të jo kjo e jo andeje jo këtej. O e kodi zgjedhore unë votoj e numërë edhe vetë votën aty, edhe nga qoj të kashme aty bërna 5 ore. Kurse ata mendojnë o burë se si mund t'i vjedhi me elektronikë, si mund t'i vjedhi me grupe numërimi e si me tjerë. E qartë. Mirë zëdri. Falenderoj, jo, edhe koti zgjedhor, pavarësisht çështje politike, nuk është më pak e rëndësishme. Edhe ajo është një çështje e rëndësishme, pra mënyra se si ne votojmë, edhe kë votojmë. Arben Dumi komenton në Facebook në lidhje edhe me temën e ditës. Faktin edhe me këto vrasje ngjarje të bushme ndodhura ditën e fundit dhe pyetjen që ne kemi që a keni besim se do zbardhen. Arben Dumi komenton në anën e mëngjesit, thotë vrasjet që bëhen thotë për larje sapësh midis bandave nuk na intereson, thotë do zoti shtohen thotë që çuhen sa më shpejt. Kurse për vrasjet makabre thotë se Mallakastrës ku nipi vret nusën e xhajës thotë për hiç gjë policia duhet i vrasin në vend, thotë asnjë negocim për mostrat që vrasin për qejf. Ky është opinioni nga Arben Dumi. Marglen Selmandari shkruan, mirëmëngjes Sandi, jo nuk besoj thotë se do të zbardhen këto vrasje që janë bërë thotë këto dy ditë të fundit. Po kur janë zbardhur ndonjëherë thotë krimet që janë bërë këtu thotë e të zbardhen këto dy vrasje. U bën thot këto dy qytetet e Shqipërisë thot asnjëherë s'kan për të kapur atentatorët. Ilir Bylukbashi shkruan mirëmëngjes nga Korça thot shikojeni pak thot shkollën Sotir Gura në Korçë thot se po vënë fëmijët në shkollë thot edhe po na kthehen sepse nuk punojnë kaldajat. Okej, Ilir do ta mbajmë shënim. Astrid Dusha shkruan jeni stacion shumë serioz. Okej, të falenderojmë. Marrim një tjetër opinion në studio. Vjoni të komentoni edhe të votoni në sondazh, bëni pjesë programit edhe nëpërmjet rrjeteve sociale. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Si je? Mirë, në përgjithësi mirë. Të dëgjoj, më thuaj. Këto vrasje duket mund të dalin njeriu, po nuk i ku krimi, deputetët kriminel, tëra ta, politika e kriminuar. Po? A nuk e besim se do zbardhen këto vrasje të bujshme? As nuk, ka patur as nuk amë. Okej, okay. Mirë, të falenderoj për telefonatën, urdëroni?
Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirë se vjen. Të uroj një ditë mbarë, më thuaj. Përshëndet, Diandi. Të përshëndes, përshëndes, unë më thuaj. Unë mendoj kështu, Diandi. Po? Këto nuk zbardhen kollaj. Për çfarë arsye? Sepse drejtësia nuk punon me policinë. Nuk bashkëpunoj me policinë. Policia nuk bashkëpunon me këta administratorë të komunave. Me kërë plejkë të fshatrave. Sepse, ndodhin diçka, nuk të zgjidhin. Edhe kjo kërë pasaj kërë në konfliktë dhe vritet njëri me tjetërin, njëzit. Ka shumë arsye. U thënë që policia në përfshatan, ja unë për shumë në fshatin tim nuk e shof fare policin. Nuk e shof. Dvi policit kaloi njëhet, bisedoj me poplit, amledhe njëhet poplin. Qa halë ka, qa s'ka, bashkë me kryetarin e komunës, bashkë me kryeplakun. Të pasaj ndodhin pasaj vetë gjyqësi, duke vra njëri tjetërin, duke më zjedh problemet e pronës. Po? Pasaj, ja, me shoferat. Unë jam shofer për shumë, për vetën time. Edhe jam në rallë në trafik. Shikoj që një makinë ikën kokrë plumi në kundër vajtje, ikën drejt tutje. Policia së përpara dhe i thot, a, futu në rrasat. Po pse e iki pa bendeni, pse unë burë me i mirën, se unë jo, unë rrinë rrasë, shpesë makina, jashtë makina, kur se e ikën kokrë plumi, urna. Jo dini më mirë, po në këtë rrasë edhe po tjeta i burë mi mirë, po të marim shumbull, nuk ka të drejtë, sepse shka këto në aksident, kështu që... Nuk është që është e buri mirë kjo. Po janë pra kështu të da kryo është aksidentit. Ja unë isha me vjetë, për shumë isha me në radhë me makinat rjes, një makinë kokrë plumit, në shko mirit, kokrë plumit, doli tjetra për të dalë dhe ajo për tikur, u përplasëm në njëra tjetër në të vjetë. Ja, kështu ndohë. Po, bre, po. Dhe, orë t'i ikit pa bërë në fare, orë dënojt edhe me legë. 1 milion lek të dënohet qëferi, ti e sekuestrojt makina. Shiko, ne me që dolem në këtë aspekt apo në këtë tem, dje bëm një kronik, një material që e përcolëm, në Itali do të bësh ndryshimet dhe përdorimi telefonit, i smartphoneve, i telefonave, këtyri aparateve, në timon do gjobitet në Itali deri në 1.700 euro. Në Itali, këtu në Mosgaboj ishte diku ke 10 euro, apo... që është shumë e rrezikshme përdorimi i telefonit. Kështu që nuk e dim çfarë ndodh timon, po një nga arsyet mund të jetë edhe kjo. Andi, ata janë kapadaji ata. Ne jemi në radhë, unë po ta shpjegoj ta marr. Ne jemi në radhë, dhe i zë maktrinjani masivi. Ata kalojnë kokrë plumi edhe vem pastaj s'bojnë. Futi kokën përpara makinës time ose makinës tjetër. Eksakt, po shikoj edhe unë. Këtë... Edhe unë këtë po them, nuk ka kapadaji ajo punë. Një auto mi drejton ti, një auto mi drejton ai. Edhe i shkakton aksident nëse del nga fundi në krye. Këtu është e gjitha, nuk ka lidhje kapadaji, leti është edhe president Republike, ku t'i gjionë qatë? Edhe këta unë them që drejtësia me policinë nuk punon, dhe policia nuk punon në fshatë. Andi ka dhe polica që ikë në fshatë ati a fut, t'i a stronë për drejkë ati a i, hanë i kalastrejnë a i gjakë shu në i pull, edhe ikë nuk zhida se loj problemi. Okej, mirë të kuptova, të falendroj. Falenderoj shumë për telefonatën, të rojnë të të mbarë, marrim një tjetër komunikim në studio, vionit bëni pjesë programit, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Të përshëndes, mirë se vjen në thuaj për temën e ditës, për këtë çështje që trajtojmë sot. Për temën e ditës, do të flas, nga 2017 deri sot që flasim, janë bërë më shumë se 20.500 njerëz. Shifrat të dalë nga televizori juaj, ku 10.000 e sa janë vërra vete për pronën. Shifrat të frikshme, e? Të njarët e fundit janë shumë të rëndice. Qeveria i ka gjetë policia, qeveria ka kap gjithë, ka qenë, qeveria ka qenë, qeveria që ka kap më shumë, ka zvullu më shumë krimet që e bërë. Mirë po, në rrugën që Salim Berisha e fundit Shqipërinë që në 92-shit, të nuk do të mbarojnë asë e erë. Ajo është ideatori, konstruktori, arkitekti i këti shkatrimi, se të mos pas hapjës e depove dhe nga të rezdoj që ka bove pronat, me ligjë 7.501. Unë nuk e kam tashtë në vërhurgjë dhe andi, nuk e kam tashtë në vërhurgjë, nuk kam qenë trim, dhe kam thonë do të avrasë, do të apresë, por nuk e kam tashtë, me shokët kam pisedu, me shokët të ngushtë, por ama, unë sënë dhe lusën në vërhurgjën, nuk ka demokrasi në Shqipëri, nuk identifikohet
demokracia, pse ka domode edhe ka sravenca ndimër. Njëriju do jetë mbi gjitha. Çfarë krimi që bëu këto 4-5 ditë? Krimet të tjerë zakonshme. Unë nuk e kam dashur Azem Hajdarit, edhe nuk e du, se nuk ka qenë hero, nuk është për hero, por a moj fjale ka thonë i fjale lapidar, që për kështu demokracie, kur më mirë më s'ishtë ardhur? Edhe unë e them këthe, kështu demokracie, më mirë më s'ishtë ardhur. E sot jam gati, unë si se kam dashur Enverhoxhën, të them, rrofë Enverhoxha, dalë njëri që i prisje Enverhoxha, se funi funit mbrojti jetën e njerëzve. Nuk ka më shtrejnë se jeta, jeta njëri do që qojë me shtrejnë. Nuk janë në kastravesës domatët, nuk është tregu me roba, po është jetë një me shtreta që në Shqipëri është e në përkëmur, është fatkesia ma modhe kombit. Në një me pytin e djeshme diqka për këtë, ishte pytin e djeshme për këtë 2010, në qëfarë më ndori. Po, për situatën politike, si e para shikonë, shumë shkurt. Unë duhet shtëj shumë shkurt, që duhet fitoj, duhet fitimu në politikë. Se pas drejtësis është politika e që ka shkatru Shqipërinë. Dhe tiku, edhe ajo në gjyqësorë, duhet të filloj që 92-shit, kanë dalë pension disa prokurorë që gasë. Duhet të bëtë dhe tiku sa ta janë ideatorët, janë arkitektët e shkatrimit Shqipërinë. Edhe politikonët që në 2002-shit, edhe me policët vazhdoj, për s'ka po vazhdojë, jashtë dhe kërështë avash, që kur s'pa hendë dhe fare. Të vazhdoj edhe me mjekët. Për ato mjekë që kanë bërë krime, dhe përnë krime në kuptim e saj, janë pasurur turiste të smurëve. Shikoni i pashabordat që i kanë, sa vullë kanë për e ashtetit, sa shpije kanë, ku i bëjnë pushimet ato dhe fëmijët e tyre. Pedagogët dhe universitetet që kanë shqitë mira diploma, nuk themi qindra. Universitetet Shkodrës kanë shqitë mira diploma për infermier të lartë, për mësus, me shkollë të lartë, kur ata nuk kanë bërë shkollë të lartë të tjerë. E qartë, gjithashtu, era ona tjera të tjerë. Më falë që të zjata, të falë edhe në dëgjusit. Falënderit, të falënderoj. Të falënderoj, unë gjoha me kënaqësi. Liri Murja komenton në Facebook për temën e ditës, pra rrëshenet Rapoja, mendoni se zbardhen vrasjet e bujshme të këtij fillim viti. Ngjarja shumë e rëndë ishte edhe ajo e Mallakastrës, në fakt që edhe atë mund të diskutojmë, por këto janë dy ngjarje që kanë pak a shumë të njëjtën tematikë. Liri Murja shkron edhe po edhe jo, thot, edhe nëse do të zbardheshin, thot, vrasjet, kush do të ishte i fituar? I thot, qëllimi është që të parandalohen edhe të ndërgjegjësohen njerëzit, thot, që marrja jetës së tjetrit nuk është zgjidhje, thot, të bëhemi europian dhe mos marrveshje të zgjidhim me anë të institucioneve, thot, dhe jo me grykën e armës, kjo do të ishte zgjidhja, do të ishte perfekte, Lirim, në fakt, realisht. Arjan Kalaja shkron më gjithë sandi, thot, mendoj se, thot, familjarët e viktimave, e marrin vesh, thot, madje tani e dinë se kush i ka vrarë, por nga shteti nuk zbardhet asgjë. Edhe kur zbardhen nuk dënohet asnjë, thot, dhe për këtë kemi plot shembuj. Vetëm dënimi me vdekje, thot, mund të ndryshoj pak këtë situatë, thot, ai që vret duhet të vritet, thot, nuk ka rrugë tjetër. Malo Palla komenton më gjithsandi, punët thot nuk kapen nga bishti, përpara se të diskutohet thot kapje personave që kryen krimin me armë, duhet të ndryshkohen ata që kanë shpërndar armë, thot, atëherë quhet se ligji funksionon. Astrit shkruan, përshëndetje Andi, thot, këto vrasje bëjnë se nuk ka ligje të forta, thot, sa nga papunësia, hasmëria, nga borxhet, thot, duhet i pushkatojnë këta njerëz pa shpirt dhe zemër, thot, a jemi shqiptar? Ndërsa Gjergji Qose komenton, nëse vrasësi, thot, është aty do të zbardhet, nëse është, thot, nga ata me pagesë dhe nuk është vendas, thot, ka mundësi që jo. Okej, marrim një tjetër komunikim në studio, përshëndetje. Mirë më gjese. Përshëndetje. Përshëndetje. Të gjoj të gjoj shumë mirë më thuaj, cili është mendimi juaj? Një hakë makabër. E pa imaginu shumë për truri njëzorë. Mbi gjitha i Mallakastrës, për mua. Pa, pra, dhe për flasht. Mbi gjitha i Mallakastrës. Një 16 vjeçarë është e frikshme. Asë për asë mëri, se ato e kanë genin që nga kanuni. Flasë për rastin fjallë, si ishte mundur nipi, ndosja e gjagjajt duhet bëshum nga mamaja, më kuptam, duhet bëshum, kjo është e të mërshme. Por, origina e gjithë si krimi, përveç genit që kemi si barbarë në shqiptarët, duhet da konstatoj me, jo me knajsi, po, a jemi të tilë, se ishte mundur mor 30 drinjë të lidhi një grua. Një nën, kjo është të mëshme. Dhe ata do të dënohen
2-16 vjeçare do dënohen jo më shumë nga 20 vjet se ka ligji. Dhe 26 vjeçari do dënohet me burgim përjetshëm. Po si ishte mundur? Si mund të lësh të gjallë ta njerëz? Kjo është e të mërshme. Ngushëlloj familjen burgën e saj punëtor në Greqi. Kjo është katastrofike është. Zotëri, po këto vraste tjera... Fatkeqësia është shteti. Këto janë larje sa për shkatër bota. Jo, të kuptoj, shiko... Bandat janë të rezikshme. Dakor, po... Kanë u futa smërinë në mes veri u ka zakonet e dija, ka ligjit e di. Zotëri, a mund të zbardhe? Shteti nuk rridot për zbardhë pa diskutim. Ato djenë, janë dy familje në gjakë djenë. Por një familje paguar, një familje s'ka në hakurdhet, familje se që ka lek për vrasës me pakes, këto janë gjera të zakonshme që ndodhin kur themi ato të zbardhë në shoqëri dhe demokratike, por unë po them këto të popullit e dikush fatkeqësia. Fatkeqësia është varfëria. Gjithçka vjen nga varfëria. Gjithçka vjen nga niveli ekonomik dhe kulturor. Hapin sa më shumë shkolla, thot Balzaku, që të priti sa më pak koka. Po. Dhe sa këtu shkolla të mbillen. Këtu shkolla të derën me lekë. Sepse dhe një shpirt i keq, po dhe një shkollë mund të ndryshoj. Mund të kthehet dhe një shpirt më të butë. Dhe sa këtu është e pamundur. Këtu është e të mërshme, sepse shteti vjesë në mënyrë më galopante dhe varfërinë e ka çuar, ti andi duhet të zbresësh poshtë të kuptosh se ç'do. Unë për vetë kam provuar gjitha, si majën dhe fundin, por kjo varfëri që ka pusi vjetë, mua më kujton vitet 79-89. Vitet më të të mërshme, ku ne merrnim 100 gram mish në muaj, ku merrnim një pako kafe, dhe më pëlqeu këtë djali, para që tha që së gjitha stravesi edhe mishin në dyqan. Vetëm nuk u pëlqeu në fund që të kthej dhe ka i kulish i parë. Do të thënë se njerëzit e vetë dezillusionohen. Që i bështirje dhe rogjë sa di kriminelli, por s'kanë që bëjit. Janë 300 vrasje vetëm nga aksidente. Është të mërshme luft, janë dy avion Boeing të rënë, në Shqipëri vitë për vitë. Dy avion Boeing të rënë, vitë për vitë. Është të mërshme, janë 180 sa vrasje vitë. Do me thëmë bëjnë 400, që a janë vranë në Irak, mundë më thua, që a janë vranë në Idilb, që a janë vranë në Siri. Që janë vranë kaqë, ti eshi sigur. Dhe shteti dhe policia po bënë sejrë. Nësa këj kryeministri them jam i sigur që knaqet. Jam i sigur le duket sikur bën çiku çarhallin. Ai knaqet thot, sa të ikin thot, sa i that, do hap 300.000 vende pure atë. Po 300.000 nuk e pyetën se leu tregua budallëj. Nuk i kam kohë hapësh atë vende. Ja po hapën në Gjermani, ai ikni. A dhe ka vënë në perëndit, këtu s'ka apo vot. Okej. Varfëria gjithçka bie këto, por këto duhen të rritë vdekje, duhet çuar masa popullore, populli dal të para parlamentit për dënimin me vdekje. Jo të dal për budallëje, po dal për këto se këto të bëshme. Ku është ajo grua që është gdhirë në atë të berë, në atë ujtë liqenit? Një natë dhe buri vazhdojnë dhe punën, i dërgonë dhe leket dhe shpi. E doktori, tërbalëshi, tërfieri, do t'jetë në rrugë kësot, në varim në saj. Do t'jetë në rrugë. Mirë, zëtri. Ashtë të mërshë, mirë pafshë. Jam në studio, vjen komunikimi në së bashkë, vrasim në ngjarjet e rënda që në registruar gjatë ditët fundit, kemi edhe dy vrasje, le temi të lojt me atentat apo ekzekutime, në lidhje me këto ju pyesim pak rëndësi ka pak a shumë arsye apo pista e timit, por do të zbardhen apo jo, dikush tha që ndoshta edhe dijen, dikush shkruajti në komente që familjet i din, por le temi a do të zbardhen në kuptimin që a do të zbardhen edhe publikisht, policia të arrestoi autorët e dyshuar të këtyre ngjarjeve, pra edhe thotë që po, le temi këtë vrasje ka kryer filan person, ka porositur filan person, etj., nëse do të shkojmë deri në këtë pikë. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Mirëmëngjes, Andre. Të dëgjoj të dëgjoj shumë mirë, mirë se vjen në program, më thuaj. Situata nuk është e mirë. Tragjike mund të thuash. E sotas është një grua në shtëpi, aqë më keqë kërë aje kishe gegej, femine nuk e di. Po, e di, e kam përësysh, nuse gjagjaj, po. Nuse gjagjaj, është tragjike. Shiko, mua më bërë mështypje si ka mundësi, si ka mundësi një 16 vjeçare, është e frikshme që të bëjë diri këtë gjërë, nuk e di, do më thëmë. Eshte janë ligjet të buta, edhe burku është zbukuruar, nuk është burku. Përveç asaj, do më dhe në guximin që a i mere, nuk e di si shkondër mund e gjitha këto, do më dhe në qfarë, ku është origina, se okej ligjet, edhe është problemi madhë. Njërës pashpirti, njërës të drogës, edhe në efektin e drogës, njërës pashpirti, nuk di si të shprej. Për nuk funksionon mira jo halka, polici, prokurori, gjukatë.
ata do zbardhen. Të tëra krimet zbardhen se dikush i di, se janë të lidhura. Mm-hmm. Po nuk veprohet si që duhet. Duhet dënimi me vdekje, të vrasë një pafaqëm punë tia, në gjumë, një halëgji, mund tjetë dhe një isëmur, që nuk gjenë do të një kokër aspirinë dhe vene vrasën shpitia, edhe atë ropë këta adënoj 20 vjetë, 15 vjetë, 17 vjetë, po pati para, delë dhe pa lagu, rina një vitën a dy vitën për gjukata pa marë dënimin. Pasaj me keqja e se edhe aqë pak sa adënojën, venë kampë, me televizor, me frigorifer, u vetë mishi pjekur në shoqëria që e ka shtytur për të bërë krimin, duhet masa më të egra. Duhet funksionojnë minjera për të burgosurit si në atë kohë. Mm-hmm. Ne nuk thoshim të vetën burg, po thoshim nuk e bej këtë gabim se të qonë burqizaj. E që nuk funksionon me. Pasaj dënimi me vdekje për një farë kohë është i nevojshëm Shqipëri. Zgjithë shumë gjera. Okay. Pasaj për punën e këtyre makinave. Po, shumë shkurt, më thuj. Po? Shoferat pa pregatitur rrezikojnë dhe ata që janë shumë të pregatitur, po të vesh re kemi parë dhe të televizori juaj, 4-5 makinat përplasur. Mm-hmm. Okej. Okay. Mirë, të kuptova, të falenderoj, zotëri, të falenderoj telefonatën, marim një tjetër mendim të radhës, për shëndetje. Vjoni dhe të komentoni në Facebook dhe të votoni në sondazhe, theksoj, bëni pjesë e programit, urdhëroni. Për shëndetje, Adi. Për shëndetje, mirë se vjen të urojnë një të mbarë, më thuaj. Tani, të në mëne kë interesante, në mendimi është i poblin njeri ndryshe, tjate ndryshe, këtu të këneve pëndodhe, do me thënë, fatë këtësira, gjerat që nuk priten, përshemu nipi të vrasi dushe dhe gjajta për të daj, ose dikujtë, si që për të gjojmë në televizionet, dhe rave, vrasi rave, të këne nuk zbatohet ligjet. Duhet ligji i pushkacimit, sepse a i vretë, ligji të ne nuk funksionon. Gjukata të këne janë shumë të dobdo. Nuk japin atë fuqinë e digjit. A i paska të drejtë vrasin, mm-hmm. të drejtë vrasin, kurse a i mos vritë, sepse na e mbroka të drejtëve të njeriu të që janë këto më thetë tashë. Mm-hmm. Prandaj duhet të zbatrojt ligji dheri mje ardi. Edhe media duhet dhe punën e saj, mm-hmm. që ndodhin vrasit radh e radh, që nuk ka ndodhur në Shqipëri, që të vrasit, do me thënë, fisin, e të tjilë të tjilë. Duhet ligji i rrep, në qovë se ne kemi ligjet shumë të forta, nuk ndodhin to që ndodhin, se a i rritë disa vite në burg, jo falje, jo sërfalje, edhe dhe në burgu, vrasin e bëri, edhe shkon atje ku kam për të shkuar. Prandaj unë kam mendimin që ligji duhet jetë shumë i fortë në Shqipëri, sepse hakmarrjet janë të vazhdueshme. Duhet ligji fort. Përshëndetje unë miku. Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën. Diana Gjoci komenton në Facebook, po thot kam besim se do të zbardhen. Qerqiz Seferlis shkruan, zoti Andi thot, gjitha vjedhjet thot kanë lidhje me policat, thot policia merë përshindje. Pieter Marko shkruan, dëgjova njërin, thot, për krye plesht, thot, janë inexistent, janë zgjedhur vetëm për të marrë, thot, ato 5 lek, sepse për asgjë nuk duhen. Shohim një tjetër opinion, nga Elton Kotolaku. Mirësande, thot, përse përket temës ditës, thot, nuk janë zbardhur, thot, asë njëherë për të zbardhur, thot, se pse ka aktorët lidhur, thot, me politikën. Kështu që mos pris një kotë, thot, pa u zbardhur, thot, gërdesi, 97-a, 21 arje shumë tjera, thot, kështu që mos pres një kotë, thot, se nuk ka për të pasur asë në njërë zbardhje edhe të këtyre ngjarjeve. Ndërse Taulan Toria shkruan, më gjësane, thot, përshëndes nga Torino, Taulan edhe ne të përshëndesim, ju të gjoj, thot, çdo ditë, sa për temën, thot, ditë të themë se shumë e vështirë, thot, se shumica është vrasje politike, thot, ka qenë një batut një film, thot, po desh qeveria e ka plefurin me qere, po dua, thot, të jap një mendim për një tem, thot, a nuk është gjuna që djem, tri djem të rinë, thot, në burg për një cigare hashash, kjo është mëkat, Andi, thot, okej, dakord, të kuptoj, do më thënë, që gjithmonë është ky debati që dënojnë ata që
kapen për vepra të leta penale, po themi, apo edhe me cigara sharë, si që thoni, edhe ndoshta nuk arrestojnë fare, apo dënojnë shumë pak edhe që bëjnë ngjarje kriminale të rënda. Mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Mirëmëngjesi nga Shkodra. Mirëmëngjesi, si je? Krejt mirë. Je zgjuar pak më vonë sot, apo jo? Jo, që ka herë, zëmë të në të një gjutë, sa njëzë okay, këtë sot, plasin. Sot pritë që të gjohet të tjere, të? Pa tjetër, që më zdaj pari. Më thuaj. Por kak qeshtja është e lavë kanon dhe këtë duga gjenë. Që vazhdojnë këta përshamu gjakmarve të njënë tjetër. Mos i banku i keqë, mos të vëritë, se nuk të vërët kush, sigurisht jo. Mm-hmm. Edhe e dyta është korrupsioni politik e juridike tanë që ekzistënd. Mm-hmm. Edhe treta, dy sindikatat janë fjetën gjumë, se kure ka në turnin të lejnë dita në natë në gjatë, këta trija janë faktoret kryesore që po ndodhin të në gjare. Mm-hmm. Nuk është puna që të kapen ata që bëjnë krimin, është puna që të funksionojnë shteti në tana pikë pamjet që mos nodhin krimi, se kur të nodhin krimi, që apo zhjel një problem, për shumë e futen bërgë 10 vjetë, 20 vjetë popullë i shqiptarë, taksa pagusit paguin, se paguin rrëth 56.000 dhe këtë vjetë, rrëth një ditë punët burgut. Pra nuk është zhjel dhe kjo. Pra ne të qonë sindikatat urgentisht në këtë vitin 2020, edhe mos rrinë fjetën, edhe pse kanë nejtë fjetën dhe tash, në tana pikë pamjet, shteti të nadojnë korrupsionin, spaku të vazhdojnë, në qovë puna se në përshohim, edhe e majta, edhe djafta, roft Amerika. Okay. Aja është një Amerikë që nuk mund të luë shtatëra me ta, asë me ligjit, asë me kurgjanë, se i ditë kanë me pagu këta politikanë, që që ka kanë basë, kanë okay. Rëzë vetë në përbulje. Mirë zotëri, të falenderoj të përshëndesë edhe për sot, edhe të urojnë një të mbarë, marim një tjetër telefonat në studio, urdhëroni përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Mirë mëngjes, të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. Jam dakord me ato letra që kanë dërguar ata në studio. Me qëfar e dakord? Përsaj temës që pra të vrasje që në në palës, unë do mendoja që më shumë ta kërkojnë të prindrit e ati 16 vjeçarit, se këtu ka zëna fillën, mendoj kjo, nuk ka zëna fillën të janë pin drogë apo spin drogë, që ata e bëjnë dhe ato, po familjet bëtë kënë patur kontradit për para dhe fëmija imiton prindri, edhe ka arritu në këto përfundime, e para. Kisha një diçka tjetër, përsa për këtë emisionin të uaj, u falenderoj që hapët telefonin. Pa tjetër, më thuaj. Se janë kryer disa televizionet, si për shumë bashkim hoxha me ata, mirë, që kanë disa persona, zotri, që ne marën në telefon për nëjë halë, dhe marën të njëjtit persona që ata i kanë në studio, më mirë gatitun të shkruojnë ata në gazeta, jo të një përtisëm të... Urdo? Më dëgjon? Po, dëgjoj jo, mirë. Po qërën si kanë, ne këtu jemi në report televizion, keni apsirën tuaj, më thuaj që farë mëra këtë keshtë, më smerimi me këtë pjesë, dhe më thënë, me kolegë. Jo, e thashte se këtu, shiko, në përmjet kësaj hapsire do themi dhe ato mendime tona, nëse në fundit kjo, dhe ata të tjerët, dhe të nadjojnë se popullë jemi në. Dakor, kjo hapsirë për këtë është, për të në mendimit e qytetarve, shqetësimet e tyre dhe ne përpiqemi i ndjekim dhe i pasqyrojmë, në më dhe me aqë sa i kemi mundësine dhe që mundojmë që të ketë një reagim. Ju falemi nderit. Okay. Mirë të përshëndes, të rojnë ditë mbarë, marim tjetër mendim në studio, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Edhe votoni në Facebook. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj, çfarë po ndodh? Po ndodh një gjë e jashtëzakonshme, por ata që vrasin, as janë kapur dhe as nuk do të kapen kur. A nuk ke besim se do të zbardhen, do të kapen autorët e ngjarjeve të bujshme? Nuk kam besim fare. Unë jam një valite dhe qa besimi do kem unë nga kjo shtetë kur unë nuk kam marrë, u kam marrë dhe një herë më përpara, s'kemi marrë akoma lekët e pensionit e i valitetit të muajt dhjetor. Dhe kështu që qa besimi do kemi ne, që të kapem kriminelet. Nuk kemi besim fare. E qartë.
Mirë zonjë, të përshëndes. Ju përshëndes. Të përshëndes edhe unë dhe të uroj një ditë të mbarë. Flasim për ngjarjet e rënda të ndodhura gjatë ditës fundit, kryesisht për vrasjet në Rrëshenë dhe Tropoja. Besoni se do të zbardhen pra vrasjet e bujshme të fillim vitit. Edhe në rreth 500 vota që në këto me në sondazh, 24% thonë që po, që kam besim se do të zbardhen, pjesa tjetër 76% thotë që jo, pra nuk kam besim se këto ngjarje do të zbardhen për te le temi pistave të hetimit që ka ngritur dhe policia. Mirëmëngjesi. Jandi. Përshëndetje, të dëgjoj, më thuaj. Na Gjirokastra të marë. Po, më thuaj, kënejsi. Unë do thoja për këtë temën e soqme, një hidrimi madhë për tërë kombin tonë. Një turpi madhë. Po? Një shumë keqë. Po? Nipi të ngrije të vrasi gjagjeshën. Që gjagjesha quhet nënë. E vërtet është. Kur nuk është nëna, gjagjesha të jetë dhe gjirin, po je i vogël. E vërtet është. Po je për mi i gjirin. Njena jugu i thomi një fjalë, kur harin bëm dhe këto, njësoj si kur ke vrarë nënën tënde. Po si ka mundësi, ku është origjina e kësaj gjë? Dhe gjion nga se vinë dhe gjitha këto. Bizetojnë me shok, ulemi në për tavolina. Shumë qështje, jo se ndodhe kjo dhe marim këto. Shokëria shqiptare ka marë punë. Arsimi shqiptar i ka rënë nivelli. Nuk e marë policinë këtu, se dhe policia nuk ka që bënë më parë. Zotri, mund tjetë e gjitha kjo çështje arsimimi, çështje kulture, apo i ka rënjët edhe më thellë? Kjo bjën tani na shumë gjëra që kanë ndodhur në Shqipëri. Që nga mbjedhja e Ashashit, që nga njëra po tjetra, po ajo, unë i fortë, ti ashtu, ti kështu, dajtë të pashtë qëkë më parë, dhe policisë nuk i vu shumë fajtë, këtë të futi më parë në burkë, urdo që bënë një 16 vjeqarë. Po? Këtu në Gjirokastër është një pjallë problematikë, 12 vjeqë, njëherë djekë i në manë, njëherë bërë e fëmitë në shkollë, njëherë shikon me qekiqë në dorë, njëherë shikon me ashtu, shti bëjë dhe policia atia. Duhet të hedi firme nëna apo babaj, që atë fëmi ta feqin të aqojnë në shkollë vagabondëve. Okay. Da është shumë keqë, është shumë keqë. Tërë jugu përmendimin tim të dali sot në Gjade, na Delvina, der në Marvakastre, na Marvakastra, der në Tiran, na Tirana, der në Shkodër. Në i qartë. Mirë zëtë. Të buen ligje, një orë në parë të buen ligje. Nisi 2020 me 10 vrasje mund, 12 vrasje. E gërdoj, të falenderoj. Të falenderoj për telefonarën, që të marrë në tjetër. Dhe të lumë se jetë një emision të shkëlqirë. Të falenderoj për vlerësimin, të përshëndes, të falenderoj për vlerësimin. Marrim tjetër mendim në studio, urdhëroni. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Përshëndetje, mirëmëngjesni. Mirëmëngjes, afro pak në telefon, ose ngrije pak zërin? Po, më thuaj, të dëgjoj. Lidhur me temën që keni nxjerrë, juve nxjerrni gjithmonë tema konkrete dhe populli i dëgjon me kënaqësi. Duhet ligji dhe vetëm ligji. Po? Më kujtohet një thënie atyre peshqve, se unë si jam i vogël, jam mosha 60 vjeçare, dilnin për para për të vjedhur karvanët e pazarit. I morën dhe u dhanë kasma dhe lopata dhe kanë hapur varret vetë. Kanë hapur varret vetë dhe umblosi tërë populli. Dhe byrëm tha, juve që kini bërë këte, gropën e hapë dhe futën i të gjallë. Po? Mirë po tashi janë zbutur ligjet fare, për vla. Të delë tjetëri për para, të oqa kokën, të bera kokën, ku të verë populli shketë. Shko, ku është origjina po zana fila e këtyre shpondollën? Në ngjarje realisht edhe nga më të frikshme të mund temi. Janë të parë si muar. Janë të parë si muar. Unë jam
Unë jam në një fshat Rehov e Beratit, Qarku Berat. Po, po. Dhe kam arsimuar të 4 fëmijët, edhe sot jam pa shtëpi. Vetëm arsimim dhe arsimim. E qartë. Mirë zotrit, të falenderoj për telefonatën, ndërsa në këto momente të shojmë disa komente tjera në Facebook, sepse do të zhvendosemi pak edhe me qarkullimin e automjeteve. Okej, Nazif Pira komenton, jo, thot, me këtë drejtësi, unë jam, thot, një nga të vjedhur nga maska, thot, i arrestuar në shtëpin time, thot, më vodhën, thot, shkoj një muaj dhe akoma nuk kam çfarë të bëj. Ndërsa Naim Xhaferi komenton, pse i bën njerëzit gabojnë, thot, duke parë gjykuar, le të lëm kohës, thot, të flasi. Okej. Shohim në këto momente qarkullimin e automjeteve, me njerëz vendosemi me Eldin. Eldi, mirëmëngjesit, përshëndes. Çfarë situate kemi mëngjesin e sotëm? Si ka nisur qarkullimi? Po ani, mirëmëngjes, përshëndetje dhe juve. Aktualisht kemi situata pozitive sot ani, sepse që nga fillimi i javës unë konstatova diçka që është normale për këtë sezon. Në fakt kemi një numër të pak të mjeteve të rrethëve që nga fillimi i javës deri në këtë moment që flasim, jemi gati në prag fundjavë dhe kemi situata pozitive. Pra duke qenë se mjetet e rrethëm nuk kanë dominim të madh, ani besoj kjo ndihet vetëm në përpjesët e Unazës më shumë situata trafikut. Sepse rrugat akset kryesore, të paktën rruga Durrësit dhe rruga Elbasanit për momentin janë të kalueshme dhe pa probleme. Rruga Durrësit ne shikojmë qartë që na ndihmon pak regjia, fundi i autostradës, kryqëzimi i parë sheshi Ponjash i pastër, edhe krau paralel që udhëton drejt autostradës nuk ka zhvillime, qarkullon lishëm. Lord Byron është i kalueshëm, edhe rreth rrotullimit i Zoguzi përbën një fluks të lehtë vetëm trafiku nga Pallati i Sportit Aslan Rusi Andi deri tek rreth rrotullimi Zoguzi, pra një distancë jo më shumë se 50 metra paraqitet me pak fluks të lehtë. Ndërkohë krahët e Unazës janë me fluks të trafikut të qarkullueshëm, pra nuk ka ndikim sot edhe lëvizje të mëdha për Unaz. Ndërkohë unë jam tek bulevardi Bajramcuri, andi këtu gjithmonë dy kryqëzimet më të rëndësishme, mendoj unë për këtë pjesë të Unazës, janë lëvizja pranë urës drejtorisë policisë dhe kryqëzimi i rrugës bulevardit Bajramcuri me rrugën Ibrahim Rugova. Pranë hyrjes së ish bllokut gjithmonë bulevardi Bajramcuri në këtë orar ka probleme vetëm me këto dy kryqëzime. Ndërkohë andi mund t'i kthejmë rruga Elbasanit, akseve kryesore prapë është e qarkullueshme pa probleme, zona Saugut me pak fluks vetëm pjesa tek semafori Filologjikut dhe i kalueshëm liceu artistik drejt Unazës me flukse vetëm të lehta dhe pa probleme. Pra ndodh rrallë që dy akset kryesore andi të kenë minimumin e lëvizjeve tyre, siç është rruga Durrësit dhe rruga Kavajës, edhe rruga Elbasanit. Ndërkohë rruga Kavajës ka situata trafiku të rënduar nga qendra Komenati drejt Pallatit Mishëdhjeta, të treja kryqëzimet janë me trafik dhe krau paralel që udhëton drejt Komenatit ka situata të vështira. Ndërkohë, lëvizja tjetër që ngjelet pak problematike në Unaz andi, i u ktheva prapë Unazës sepse gjithmonë varet segmenti që ka më shumë mbartje trafiku është kryqëzimi stacionit treni deri tek rruga Tritan Hoxha. Pra është një pjesë që kalojmë dy kryqëzime me situata trafiku jo të rënduar, por më shumë Asim Vogshi ka probleme nga semafori i rrugës Jordan Misa deri pranë kryqëzimit me rrugën Don Bosco. Ne shikojmë qartë edhe regjia na ndihmon, krau i djathtë ka gjithmonë probleme dhe trafik. Në ngjitje situatat janë pozitive, si Rikodra, rruga 5 Maj andi rruga Bardhy qarkullon lishëm. Ndërkohë që për momentin bulevardi Jean d'Arc ka probleme me trafikun nga Ministria e Jashtme ose nga shkolla Ismail Qemali deri pranë kryqëzimit me rrugën Elbasanit. Pothuajse andi është një skem e përsëritur si ditën e djeshme, sepse edhe lëvizjet në qendër nuk kanë probleme, Adit Optani, George Bush, Luis Gurakuqi, vetëm rruga Xhadasim dhe rruga e Dibrës paraqiten me pak trafik gjithmonë drejt zonës Nëntkaçer. Por paktën një raport që u mund t'ju nxjerr tani në mëngjes andi është mbi 60% e kryeqytetit nuk ka trafik sepse akset kryesore dhe shumica e pjesëve që un përmenda, segmentet e Unazës edhe qendra për momentin janë të kalueshme dhe pa probleme. Pra është një raport i mirë dhe shkaku kryesor besoj është largimi i emigrantëve për shkak sepse data fundit që mund të ketë qenë data 6 ditën e hënë, besoj që edhe mjetet e rrethëve nuk kanë dominuar dhe kjo ndihet në shumicën që ne raportuam, sepse pothuajse gjatë gjithë kësaj kohe monitorimi andi situatat nuk kanë përshkallëzuar as nuk kanë zvogëluar, pra janë standarde, nuk kanë probleme.
E këto heli gjithësi në shumë shkurt, vërtet ju i përmendët faktorët kryesora po shkaqet, por është diçka shumë pozitive dhe që në orën 18 kemi këtë raport të qarkullimit të automjeteve. Zakonisht andi në fakt është e vërtet, sepse gjithmonë kur ka më shumë ekstremet e modit, reshit e shiut, për shembull dhe i ftohtë i madh siç është në këto momente, besoj që akset kryesore nuk kanë prurë, sepse dihet zonat veriore kanë ngrica, kanë vështirësi drejt kryeqytetit. Besoj mund mjetet e rrethe mund të dominojnë vetëm nga mesi i javës ose në prag fundjavë që mund të kenë dominim për lëvizjet në kryeqytet. Eldi, të falenderoj për momentin, shpresojmë që dhe lidhja e dytë të ketë pak a shumë situatë pozitive. Faleminderit, ju përshëndes. Vjen transmetimin e drejt për drejt, pam zhvillimet kryesore në fakt edhe zhvillime, po e themi, të minutave të fundit apo të orëve të fundit që kanë bënë me konfliktin mes Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe Iranit, të shkundërpërgjigjur edhe Iranit, duke sulmuar bazat amerikane në Irak. Presidenti amerikan ka deklaruar që le të themi çdo gjë shkon mirë, Amerika ka ushtrinë më të fuqishme në botë. Është diçka në fakt që mund të jetë edhe një temë diskutimi. Shqipëria mbështet qëndrimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës, le të themi, në këtë konflikt të ri, dhe si mendoni apo mund të jetë një temë diskutimi që le të themi, a keni frikë që mund të ketë ngjarje apo zhvillime edhe në Shqipëri? Gjithsesi, mos shkojmë edhe për tej, të rikthehemi tek ngjarjet që janë shënuar në vendin tonë gjatë këtyre ditëve dhe ngjarjet rënda që kanë marrë jetë njerëzish me aksidente, me atentate, me grabitje vjedhje apo ngjarje horror si ajo Mallakastrës. Ne ju pyesim eksaktësisht për dy ekzekutimet ndodhura në dy ditë radhazi, Rrëshen dhe Tropoj, dhe ju pyesim a besoni se do zbardhen vrasjet e bujshme të fillim vitit, përveç pistave që ka policia, a keni besim se autorët do të arrestojnë, apo dhe në rastet veçanta mund të arrestojnë edhe ata që ndoshta i kanë porositur këto vrasje. Përshëndetje, mirëmëngjesi, kemi edhe minuta në dispozicion, t'i shfrytëzojmë, komentoni në Facebook edhe votoni në sondazh. Urdhëroni, përshëndetje. Mirëmëngjes, Andi. Mirëmëngjesi, të dëgjoj, më thuaj. Na fieri. Po, kënaqësi, më thuaj. Ngjarjet e dyre ditëve të fundit janë shumë të tmerrshme dhe seriale. Janë hakmarse dhe adoleshentet atyre drogagjive të Mallakastrës. Krimi ka marrë hovë sepse nuk funksionon drejtësia, Andi. Po? Unë me vjen shumë keq, po dritan dajti që ka 10 vjet në burg dhe nuk gjykohet, se ka vrau 4 policë. Po? Sepse baba i ti ka qenë në guzhineri Sali Berishës. Kjo është e tmeshme dhe aty ka rënë pre edhe ai prokurori Spakut. Kjo nuk jep shpresë që Spaku mund të bëjë në imregulli në të ardhmen, duke dënuar të degeneruarit dhe të korruptuarit të shekullit 21 apo që nga 1902. Po? Këlepreja duhet të mbritë shë orgjende të shkarkon të prokurorin Klaudan Braho që është ajtje i Spakut, dhe bravo i qovë të gjyqtarës që anulloj atë vendim të prokurorit. Deri sa të jetë në armët në prezent dhe të bëthirje për luftë nga Sali Berisha, këto armë do vrasë njerës dhe populli do të jetë në mëshirën e fatit të armëve dhe të një politikanit të dalboje plakumere Sali. Prandaj, Edi Rama duhet të kërkoj ndërkombëtarve të shpallet ligji me vdekje, qoftë edhe nëpërfar kohe. Nuk ka mundësi, nuk mbahen kriminel, ata i dënon policia edhe përgrua i futën burg, kjo ka të atin zjerë. Zotri, edhe që ka do nëjë me ju, shumë shkurt, me qeni paga shumë nga një zonë. Kjo ngjarje e Mallakastrës, nuk e di, totalisht edhe pashpjegueshme, aq të rinj, të mendosh një ngjarje aq të tmerrshme jo më ta kryesh. Ata janë adoleshent, drogaxhinj dhe më dëgjon. Të dëgjoj. Ata janë drogaxhinj dhe njihin familja e nderuar në Mallakastër dhe një nën vritet në atë mënyrë do të thotë që ata janë njerëz pa shpirt, ata duhet të varun litar siç e bëri Saliu vetëm gjet në mirë ka bërë Saliu. Në 92-shit që vari tre veta për para turismit fjeri se ata vrani një familje me 5 veta libofsh e masakruan. Okay. Prandaj, se thuet policia vetëm të rri pas muaj, pas te, dërruaj muaj të e se mos bajkrim.
nuk ka me 1200 polic dhe të mbrojt gjithë teritorin 28.000 km2. Dekor, dekor. Kur ama ka hequr 1.500 polic i ka hequr sepse në vend që ata të bëjnë detyrë në vjetën për vete. Dekor, pra kjo mirë. Nuk mbrojt. Ata, ato do zbulojnë, po do zbulojnë me ones kur t'i vijë radha. Dhe i minut. O, Andi. Po e pra më thuaj, këtë në mërë tjetër. Populli, në qovë se populli nuk të rgjesot që ku shikon kriminelli që po vjetë në katë, në palatë, në rrugë, nuk raporton policisë, nuk mund të betë, u lishë angrejtina dhe shtatën dhe për një problem shumë të thjeshtë, populli la... Mirë, të falenderoj telefonatën, të lutem sepse momentalisht nuk e se kemi shumë kohë në dispozicion, të marrë një tjetër mendim. Për shëndetje, urderoni mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, ule pak të përshëndes, më thuaj. Ule pak zërin e televizorit, lutem zonjë. Ulnana. Po. Sa për temën, ju mbështes juve që e keni vu dhe ta veni për dita. Sepse unë jam një motër e djegull e për vlum, po nga qeveria. Më vlanë, edhe kriminit... Okej, okay, kemi probleme me komunikimin, me vështirësi dhe po dëgjoj zonja, presim telefonatën e radhës, urdhëroni. Po. Mirë po. Mëngjesi. Përshëndetje. Të dëgjoj shumë mirë, më thuaj. O, Andi. Po. Re. Po. Do më falësh e qikë se... Po, ule pak zërin, shiko, fillimisht ule pak zërin televizorit, edhe jepi shpejt që të mos harxhojmë shumë kohë. Jam vetë malakasjotë. Po, më thuaj atëre për këtë ngjarje. Po nuk kesh rasti par ky more, ka vrar kjo zgjatë sa do zgjas 3 ditë fillon tjetra. Ka vrar djali nenë, ka vrar djali motrën, ata të vaj i Vlorës vrau terfisin. Ai dhe kjo shumë e gjerë. Po pse ndodhin këto? Pse arrin deri këtu? Pse ndodhi këto? Është faji i tërë si tërë sistemit që i përjetojmë neve. Pse do të thuash ashi? A ketë gjua në një kryeministrin që të dalë të prononcohet për këto dhe kur zbëjnë këta, qarë do bëj populli, qarë do bëj këta do lishetet? Vjen puna, do të zë dy shemur. A i djali i asaj Gjuvanit vrau 3-4 dhe kryeministri nuk doli që të thoshte më vje keq pra ta që u vranë. Po qate kur ajo bëri dorëheqe si deputet. Edhe aji qate pse i ku ajo si deputet. Vim të krasti tjetët e kaj deputeti që aji djali atia atë femërën e dogjive cigareve qaberi dhe më mbrapa ka dalë një pas tër një pa dhe aji e mbrot e thoshtë që faj ka babaj për djalin ku e ditë babaj se qa për djali. Po, po. Po si është e mundë, po të tëra këto janë, se edhe në konin verit unë jam i përkasa saj shtresës të përndjekur, pra ma të sa gjera i kishte mirë, pse i kishte? Vinde puna, ti e lindë këtë fëmi dhe aji është kapitali jotë, po ti duhet kesh përgjegjësimor për edukimin e këtë fëmi dhe, dhe shoqëria jonë, apo sistemi jonë nuk e dhërë këtë prindë për para përgjegjësisë. Okej, okay, për ta mbyllur një mendim të fundit, lutem. Dhe për ta mbyllur, është faj i tërë sistemit shoqëror që po përjetojmë neve. Sepse ai djalë, sepse fëmi kemi të tërë, ai djalë, kur bën një gjest, po ta di, a gjesti ati do të apsojnë fëmijit, fëmijit, do të apsojnë prindit, do të apsojnë fisi, nuk e bën. Po okay. Kur ai e di që prindis punë madhe, mund bete edhe deputet, bete edhe kryeministër, kur vje puna, edhe nuk dikon fare, atere që do bej, ka shtuar fili kësa e punë, shokris, sistemi. Okay. Mirë zëtrit, përshëndes. Respekt. Jon, komenton në Facebook, një koment fundi dhe një telefonat për ashtu. Përshëndet e Andi, thot në ngushëllime familjes, thot, por duhet të them, thot, se në Shqipëri e ekziston ligjit të fortit, thot, shteti është inekzistent, e të mërshme me këto që të gjojmë, thot, sot duhet të ngrihen, thot, i madhe i vogël nga Konispoli në Vermosh, thot, se Shqipërisi duhet, thot, vllazërim dhe jo krim. E marrim dhe një telefonat shumë shkurt, përshëndetje. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Përshëndetje. Okej, okay, ishim në linjë, por e humbëm mundësinë. Përshëndetje.
Përshëndetje, përshëndetje Shogoni. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Jemi në fund, mos më akuzo kot që nuk t'jap kohë, se shumë shkurt. Mirë. Pa të fali. Atëherë, më thuaj. Kur patnoll ajo masakra vërtet në Selenicë, në atë gaboj që patroi djali. Po, Selenicë. Shumë personazhe. Shiko, un kam thënë tandetin që ama janë gjana që nollin me përbot. Ta thamë sinjerisht, nuk jam që ta thamë një fjallë për i tjetër. Ama nollin edhe në përbot, ashtë i sena që në i po. Mi po të shti, e arritura në shumë kja punë në burë. E arritura në shumë. Jashtë të konisht. Adhe përmendimin tem në nësi ko shumë, adhe motivi se përsa po nollin të vrasi o burë. Ta që na në që shofën e për televizionet tuja që herë në ka zoni drejtën e herë në rrenje që në zonë e për gazeta që herë ka zoni drejtën e herë në rrenje dhe përshojmë që motivi kryesor është droga. Jo e sape para 2 vjetëve në Itali, jo e sape para një viti... A me ndonë ose a beson se do të zbardhen totalisht, qërën si ka pistat e timit e tjere tjere, a me ndonë këto vrasit e bushme? Ja, tutën ka rëndësi, ka shumë rëndësi... Po, dakord, po themë. A pra, ato zbardhen, qohim të shdi. Okej. Për shumë, përmënimin të një shenja s'pak e mirë, ishte ajo... me atyre dy prokurorëve të SPAK-u që i këshin kërku tërhekjen me marimin e asaj hetimeve për atë personin. Pa mashtisht e gjykate kështë konushtum, mësa një gjitha. Po, ishte një lojbë plasje, mirë. Por shqive tendenza SPAK-u, dhe sa ka kryetar atë e ka. Okej. Mirë të falenderoj, të përshëndes të rëndi të mbarë, sepse të thash ishim në limite, ishte telefona e fundit për programin e sotëm, programi Vion, jo pyetëm për arëshenet rëpoj, a besonës të zbardhen vrasit e bujshme të filin vidit, por morën shumë komend në faktet e në lidhje me një gjarjen në Malakastër, një gjarjen me të vërtet makabre edhe horror.